Jemi të qënë në spitalore ushtarak, e ke spitali ushtarak. Ja, ja, la bila këtu. Do futem brenda dhe I bëj pauzë tani të shikojnë që shkatë bukur. Se që ndohë të. Ja, kjo ishte, fat. Lajmërim për gjithë barbonët, mund të flenin brenda spitalit ushtarak, rojet nuk thonjë gjë. Akomodimi falas.